Si duhet të jetë një kryetar bashkie? Si sa vetë gjithë here. Si sa vetë gjithë, ja? Aja është. Në pyll ka shumë derra. Ka shumë gjëra të bukura, po ka dhe derra. Ai mund të jetë një derrë. A keni parë videon sa vetë gjithë? Se kam pa, nuk kam dërë. Se kam pa. Se keni pa? Se kam pa. Ja zikë qoftë. Ala me të burë, edhe kukësion është nga kukësi. Ma se jam burë. Pas ka të ruaj! Unë të votoj për ty, unë të votoj për më bashkë prostitucionin. A që ka njëri, a që ka kopë? Njëzit shkojnë në Ankojnë dhe njëzit shkojnë në të marin në dojnë gjë në bashki, a i përdojnë të vaka. Ju duhet tjetë një kretar bashkije. Po i ka buse, si të gjohë njëri. Si e i kuksit? Fikse? Hala me të burri. Jo si këta që janë sot e që kanë qenë. Po si e i kuksit? Si ata po, janë gjithë. Si në kohën e Verozhës. Vetëm ashtu. Pik mbaron. Shka më. E ka pak të videon e këtij kryetarit Kuks. Është është turshëm. Është turshëm, ai ishte akt heroik. Është turshëm. Ko voto, po voto tamam me djesh. E turshëm pse ndodhi në zyrën e shtetit apo turshëm në shtet, pse kjo bashkë bën në shtet kudo ndodhi. Po sikur se ndodhi në një ambient tjetër. Prapë është turshëm. Si e vlerëson aktin aty? Shumë i mirë, më, gjëse ai punon Allah dhe vëllë zotim. Punëtor, ë? Po pyta ajo poshtë për atë lartë. Si duhet të jetë një kryetar bashkie?